I nderuar mufti i Republikës Kosovës, e nderuar kryesi e bashkisë tonë edhe kësaj seance, të nderuar profesor universitar, të nderuar profesor të fakultetit të studimeve islame dhe të medreseve, të nderuar studiues e bashkëreferues të kësaj konference shkencore, të nderuar të pranishëm. Të nderuar para se të paraqes temën time para jush, kontributi i Hafez Avni Alijut në edukatën islame, me lejoni të theksoj një fakt se Bashkësia Islame e Republikës Kosovës është shëndruar edhe në organizatorin prijatare kryesor në vendet e rajonit për organizimin e konferencave shkencore islame dhe jo vetëm. Ky tubim shkencor sot është i 20-ti me radhë që organizon kryesia e Bashkisë Islame, si edhe po ashtu ky organizim shkencor po ndodh në prag të 20 vjetorit, kur edhe është mbajtur simpoziumi i parë ndërkombëtar me temën Feja, Kultura dhe Tradita Islame ndër shqiptar në 8 orë të 92-s, të cilët për vjetor duhet të urojmë gjithsesi. Këto trueza shkencore dhe të gjitha temat në edukatë Hafez Avni Alijut do t'i keni të gjitha të radhitura kronologjikisht në fund të këtij punimi. Jam i nderuar që kumtesa ime flet më shumë për veprimtarinë botuese të Hafez Avni Alijut në revistën Gjysmë shekulli jetë Edukata Islame. Kjo revistë islame botuar në vitet e 70-ta dhe shumë botimet e tjera janë një dëshmi shtese dietare tan shqiptar këtë dije me dobi të shumanshme e bën me seriozitetin më të madh ashtu siç e menduan duke e bartur tek gjeneratat në vazhdim edhe në mënyrë të shkruar, duke i bërë ballë sfiduar vështërsitë e kohës. Njëri prej nismëtarëve të punës intelektuale e publicistike islame në rajonin e Gjilanit padyshim është Hafez Avni Aliu, i cili ka dhënë një kontribut publik të çmuar si në aspektin fetar e edhe në atë kombëtar. Hafez Avnia, kështu njihej në popull, u lind me 10 prill 47 në fshatin Tërnoci madh të komunës së Bujanocit. Aty mbaroi shkollën fillore dhe krahasaj mbaroi hifzin e Kuranit përmendsh tek imam i fshatit Hafez Riza Hamidi. Pastaj u regjistrua në medresen e Mesmalaudin në Prishtinë, të cilën e mbaroi me sukses të shkëlqyeshëm. Studiuesi ynë i njohur rahmetliu profesor Qemail Morina, që e njihte mirë Hafez Avnin nga shkollimi në medresen e Prishtinës, shkruan, citoj: "Në medrese pa të rastin të njësha me të, edhe si nxënësisht të shumë i pjekur dhe i talentuar, dalloi në leximin e Kur'anit, me gjithë se nuk pati mundësi të studionte në vendet arabe, që ishte dëshira e tij e madhe, sa ko që kishte pasion për të arritur dituri." Hafez Avnia, përfundoi citimi, Hafez Avnia shkollimin e vazhdoi në shkollën e lartë pedagogjike në Gjakov, deka gjuhë dhe letërsi shqipe, ku diplomoi në 78-ën. Profesor Qemail Morina në një editorial për të në vitin 2011 e quan mjeshtri i holli penës islame, ku e përshkruan kështu, citoj: "Hafez Avni Aliu ishte mjeshtri i penës. Shkrimi, puna kulturore e intelektuale ishin pasion i tij pas kryerjes së obligimeve fetare dhe detyrave të përditshme të imamit. Në bazë të kualitetit dhe kuantitetit të shkrimeve, mund të themi lirish se emri i ti mund të radhitet më njëherë pas duajenit të publicistikës islame në Kosovë, Molla Sheref Efendi Ahmetit. Hafez Avni Aliu nisi të merrej me shkrime qyshherët. Shkrimet e para i botoi në buletinin e shoqatës ulemave, ishte prej themeluesve dhe kontributdhënësve më të mëdhej me shkrimin në revistën Ditëria Islame, që në numrat e parë të daljes së saj, për të qenë në vazhdimësi bashkautori i saj. Ishte antar i kryesisë që nga themelimi i saj, Hafez Avni Aliu kontribut të ngjashëm dha edhe për revistën Edukata Islame, ishte bashkëpunëtor i rregullt i saj deri pak muaj para se të vdiste." Përfundoi citimi. Hafez Avnia ka dhënë një kontribut të pasër e të pastër për fenë islame, duke u dëshmuar si imam xhamie ligjërues publik, si sekretar e kryetar i Këshillit të Bashkisë Islame të Gjilanit, si dhe si shkrues publik në revistat islame në Kosovë e rajon. Hafez Avni Aliu punën e tij intelektuale shkencore publikoi periodikisht në këto revista islame të kohës: Edukata Islame, Takvimi Editoria Islame në Prishtinë, Drita Islame në Tiranë, Triumfi Islam në Shkodër, Hëna e Re në Shkup, Elif në Podgoricë, si dhe publikoi edhe në bosnjakisht në revistat Preporo dhe Glasnik në Sarajevë. Pra numri total i temave të tij në të gjitha këto revista sillet rreth 150 shkrime autoriale. Hafez Avni Aliu la 10 vepra të botuara si autor e bashkautor. I kthehemi shkrimeve të Hafez Avni Aliut në Edukatën Islame, i cili në këtë revistë botoi gjithsej 38 shkrime, duke i publikuar në periudha e numra të ndryshëm të saj.
Konkretisht, shkrimi i parë i tij ishte me temën aktivizimin në punësve të fetar, arma kryesore për mbrojtjen e bashkësisë islame në numrin 8 të vitit 1973. Hafiz Avnia qysh në shkrimin e parë na tregon se e ka idenë qartë se si bashkësia islame duhet të ecë me hapa të sigurt e të qartë, ku thot, citoj, e kemi obligim ne si shoqëri në përgjithësi që do mos të marrë masa efikase dhe në mënyrën e vet t'i kushtoj kujdes në angazhimin sa më të gjallë, rujtjes e ekzistencës së bashkësisë islame në kohën e tashme dhe të ardhme. Nuk do mend, bashkësia islame mund të ndërtojnë vetëm ata që besojnë në të dhe të cilët jetën personale zbatojnë parimet e islamizmit, përfundon citati. Hafiz Avnia po në këtë shkrim, një shtjellim më të gjerë i bën personalitetit të imamit ku e quan faktor me rëndësi në ngritjen e jetës fetare. Në fund të këtij shkrimi në vitet e 70-ta na bën këtë thirrje për një mobilizim më të madh ku thot, citoj: nga ne të gjithë varet mobilizimi serioz i pjesëtarëve të bashkësisë islame në teren. Mu për këtë duhet bërë çmos për rritjen e aktivitetit sa më të madh dhe për gjallërimin e bashkësisë islame në mënyrë të kënaqshme. Në numrin e radhës të edukatës islame trajton temën puna dhe fitimi në frymën e islamizmit, duke shpjeguar në mënyrë të mrekullueshme përmes ajeteve kuranore dhe haditheve profetike. Temën puna për të mirën e përgjithshme e shtjellon në dy vazhdime. Temën që më së gjatë ka trajtuar është njeriu islam, që më vonë quhen besimtarë dhe detyrat e tij në 11 vazhdime. Hafiz Avni Aliu, në numrin 30 të vitit 1981, pikërisht me rastin e 10 vjetorit të revistës Edukata Islame, i kushtoi një editorial të posaçëm me titull, pra kjo revist hapëroi për të shkuar me kohën. Padyshim, se është i barazvleshëm edhe adekuat edhe në 50 vjetorin e saj që po kujtojmë sot, ku thot, citoj, Këshilli Ekzekutiv i Shoqatës së Ulemave në bashkëpunim të plotë me kryesinë në Prishtinë bëri hap të mirë për të shënuar në historinë islame. Dikur ky hap ishte një ëndër që më vonë u bë realitet dhe ngjarje e madhe kulturore. Nisi ashtu me pak mundësi por me shumë entuziazëm. Nga buletini informativ kaloi për të bërë më vonë një revistë përsosur me titull simbolik Edukata Islame, që 10 vite me radhë në rrugën jo gjithmonë të rrafshët, për plot përpjekjesh e suksesesh, synimesh e kërkesash, hapërimesh e dëshirash për të afirmuar mendimin tonë, hapëroj me sukses, madje edhe me përkushtim të madhë, duke ruajtur gjithmonë dinjitetin e vetë, duke shprehur thellësisht të realin, hapëroj Edukata Islame për të shkuar baraz me kohën e edhe me përpara, u bë faktor aktiv në të gjitha rrjedhat e zhvillimit të jetës islame dhe dha kontribut të madh në të gjitha fushat e aktivitetit, duke luajtur rol të rëndësishëm në jetën e njeriu tonë. 10 vjet nuk janë shumë si që të tonë, mirë po kur atë lën gjurmë të pashlyshme në zhvillimin e jetës sonë, atëherë fiton një rëndësi të posaçme dhe vlerë të pamatur. Jo vetëm kaq, kjo revistë që po bëhet gjithnjë më autoritative, është të thuash e para me këtë fizionomi që po botohet në gjuhën shqipe, siç e thoshte në kohë dhe luan rolin e pionerit në të gjitha fushat e dijes islame. Kjo nuk rriti gjëra, as nuk zbukuroi, po për një mendje mbajti ngjyrën e misionit e vet. Rruga gjërë të realizimit qëllimeve, përpjekjeve, synimeve, sukseseve të kësaj reviste ka qenë dhe është e vështirë, por e ka përsyeshme me angazhime maksimale për një të mirë të gjithëmbarshme. Edhe në atë kohë, por edhe sot në revistën në Simotra, u bën një revistë kërkuar ndër lexuesit e moshave të ndryshme dhe shumë kujt e ka dhënë përgjigje për shumë çështje të jetës islame, duke i përmbushur kështu kërkesat kulturore, intelektuale, shpirtërore të tyre. Për fund, dy shkrimet e fundit që Hafizi publikoi pikërisht në revistën Edukata Islame, me titujt e të cilave, sikur na paralajmëroi se po i afroi vdekjes, ku i emërtoi duke i quajtur Jetën planifikoje edhe për atë që ndodh për të i varrit, dhe temën e fundit është jetësore të ndiqet rruga e Zotit e përfundon karrierën e gjatë të tij publicistike. Paragrafi i fundit: mbajtja kësaj konference shkencore korrespondon edhe në 10 vjetorin e vdekjes së Hafiz Avni Aliut, i cili kaloi në ahiret me 5 mars të vitit 2011 në Gjilan, duke lënë një punë të begat si disa vite antar i kryesisë së Bashkisë Islame e antar redaksish publicistike, 42 vite imam Malim dhe Hatib, 12 vite kryetar i Bashkisë Islame, 10 vite sekretar i Bashkisë Islame në Gjilan, si dhe shumë kontribute tjera. I madhe Zot na mëson të vazhdojmë edhe rrugën e dietarëve tan shqiptar. Ju faleminderit.